Vrasësi i komisarit Artan Cuku dënua me vetëm 10 vite burg. Mikel Shallari përfitoi nga statusi i të penduarit në marrëveshjen që nënshkroi me prokurorinë, e cila parashikon që autori të pranojë fajësinë dhe të nxjerrë emrat e urdhëruesve bashkëpunëtorëve, ndërsa në këmbim përfiton uljen e dënimit në 10 vjet. Biznesmeni i kafes, 29 vjeçari Vasil Dervisha, ju ekzekutua me pistolet mbrëm në qytetin e Vlorës. Pistat e hetimeve janë konkurenca dhe konfliktet e drogës. Një ngjarje tragjike ndodhi në mesditë në liçenin e Farkës, ku një 12 vjeçar u mbyt teksa lahej me shokët. Pak momente pas ngjarjes, polumbarët kanë arritur të nxjerrin trupin e pajet të fëmiturit. Me shumë gjasa, prokurorisë për krimet e rënda Tiranë, Dritan Prençi, i cili ka në duar dosjen Tahiri, do të kalojë sitën e vettingut, pa probleme rezultoi dhe antari i gjykatës së lartë Edmond Islame. Demokratët në Komisionin e Ekonomisë kërkuan sërish largimin e Fatmir Xhafait, gjë që solli debate dhe largimin e opozitës nga mbledhja. Arion Braçe e konsideroi akt kriminal audiopërgjimin dhe kërkoi hetim nga prokuroria. Ambasadori italian u bën apel palëve politike në Shqipëri që për qëllimin e madh të integrimit në Europë të lënë luftën politike dhe të jenë më solidar. Kutillo tha se i takon qeverisë dhe popullit shqiptar të bindin vendet skeptike që në fund të qershorit të votohet pro hapjes së negociatave BE-Shqipëri. Presidenti rus Vladimir Putin është shprehur se Rusia nuk ka qëllim të ndajë Bashkimin Evropian, por të zgjerojë bashkëpunimin me të. Ai ka theksuar se dëshiron që BE të jetë e bashkuar dhe e begat. Një pikturë e Vincent van Gogh u shit në Ankand në Paris për 7 milion euro nga një koleksionist amerikan. Piktura e vitit 1882 përcjell imazhe të grave që punojnë në fshatrat rreth Hagës në Holand. Këto ishin disa për zhvillimeve kryesore, flasim tani gjerësisht. Njeriu që qëlloi për vdekje komisarin Artan Cuku dënua me vetëm 10 vite burg. Mikel Shallari përfitoi nga statusi i të penduarit pas marrëveshjes që nënshkroi me prokurorinë, e cila parashikon që autori të pranojë fajësinë dhe të nxjerrë emrat e urdhëruesve ashtu dhe të bashkëpunëtorëve, ndërsa në këmbim përfiton uljen e dënimit në 10 vjet. Mikel Shallari, njeriu që ekzekutoi kryekomisar Artan Cukun, u dënua me 10 vite burgim. Verdikti i drejtësisë u shpall në një seancë të vetme gjyqësore. Kjo për faktin se prokuroria lidhi marrëveshje me të pandehurin, përmes së cilës i ofroi një dënim minimal në këmbim të dhënies së informacioneve të vlefshme, që bën të mundur identifikimin e urdhëruesve dhe bashkëpunëtorëve në krim. Me ndryshimet e reja ligjore, prokuroria mund të arrijë marrëveshje të tilla, të cilat më pas ligjërohen nga gjykata. Në rastin konkret, prokuroria argumenton se pa ndihmën e Mikel Shallarit në rolin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, e kishte të vështirë të identifikonte urdhëruesit dhe organizatorët e vrasjes së kryekomisarit. Madje në seancë gjyqësore, prokurori ka deklaruar se hetimet për vrasjen e Cukut po zhvilloheshin në drejtimin e gabuar, pas dyshimeve që u ngritën në fillim për një krim për motive gjakmarrje. Pas dakordësisë me Shallarin, organi i akuzës thotë se identifikoi dhe shpalli në kërkim ndërkombëtar Bledar Jambellin, i dyshuar si urdhërues i krimit, dhe Kristas Lecin si ndërmjetësues. Rasti Mikel Shallarit është i pari që gjykata për krime të rënda pranoi gjykimin me marrëveshje, pasi mori edhe miratimin e familjarëve të viktimës. Ndërkohë, kur ka kaluar më shumë se një vit nga krimi i rënd, zbardhen rrethanat dhe motivet e vrasjes së Artan Cukut. Në dokumentin e prokurorisë thuhet se Mikel Shallari pranoi ta vriste ish-drejtorin e policisë së Vlorës në këmbim të shumës prej 20.000 euro. Në rrëfimin para prokurorit, ai ka pohuar se urdhëruesi i krimit është Bledar Jambelli nga Fieri. Bledar Jambellin e njohë përmes Kristaq Lecit, që është djali i dajes tim. Ai e quante Jambellin i madhi ose shefi. Përveç parave, ata më premtuan se do të më ndihmonin të sistemohesha për të jetuar në Gjermani. Fillimisht hezitova, por duke qenë se isha në vështirësi financiare, kisha edhe borxhe, vendosa të kryej krimin. Shallari ju tha hetuesve se plani për vrasjen e babait të 2 fëmijëve u thur fundmarsin e vitit kaluar. Me porosi të Jambellit, si shpjegon ai, bashkë me djalin e dajes filluan të vëzhgonin çdo lëvizje të viktimës. Sipas Shallarit, krimin e mori përsipër fillimisht Leci, por ai hyri në lojë vetëm pasi kushëriri dështoi. Pas ditën e 7 prillit e identifikuan viktimën, i cili u ul në një kafe në zonën afërdigës së liçenit. Kristaqi kishte armë në brez dhe u afrua ta qëllonte. Nuk arriti dot pasi kishte frikë mos identifikohej. Rrobat që mbante veshur Kristaqi i vesha unë të nesërmen, kur e qëllova për vdekje Cukun.
ishe nën presion e frikë pasi kisha marrë para nga Bledar Jambelli. Një ditë pas krimit, Shallari pranon se u takua me Bledar Jambellin, nga i cili mori vetëm 2.000 euro. Të nesërmen e vrasjes Kristaqi më kontaktoi përmes motrës, u takuan pas dite, në takim erdhi edhe Jambelli, më dha vetëm 2.000 euro, aty mësova se të dy ata do të largoheshin në Greqi. Më vonë kushëriri më ka nisur nga Gjermania 2 dërgesa me para që të shlyeja borxhet. Sa i përket motivit të krimit, ekzekutori u tha hetuesve se Jambelli urdhëroi vrasjen e Artan Cukut, vetëm se ky i fundit e kishte arrestuar si të dyshuar për vrasjen e Amarildo Delajt. Biznesmeni i kafes 29 vjeçari Vasil Dervisha ju ekzekutua me pistolet mbrëm në qytetin e Vlorës. Pistat e hetimeve ku është përqendruar policia janë konkurenca dhe konfliktet e drogës. Pak orë më vonë, rreth 30 metra pranë vendit të krimit, u gjet një kalashnikov. Vlora është tronditur sërish mbrëmjen e së hënës nga një atentat me armë zjarri, viktime të cilit u bë një 29 vjeçar. Nga plumbat mbeti i vdekur biznesmeni i kafes, 29 vjeçari Vasil Dervishaj, banues në Vlorë. Ngjarja u shënua pak pas orës 23, kur i riu ishte duke lëvizur me automjetin tip Ford me targa italiane në lagjen Pavarësia pranë ish-kombinatit të peshkut. Autori e kishte mirëmenduar atentatin dhe e priti shënjestrën e tij në errësirë pranë një bloku pallatesh. Dyshohet se në momentin që i riu u afrua me makinën e tij, u qellua nga një distancë afërt me pistolet. Pas kësaj, ekzekutori dyshohet se u ndihmua nga 2 persona të tjerë, të cilët e larguan nga vendi i krimit me një automjet tip Benz. Pasi u qellua, 29 vjeçari ka dalë nga makina dhe ka rënë i vdekur në tokë shumë pranë saj, pasi 2 plumbat që mori në gjoks dhe në krah rezultuan fatal. Viktima e atentatit, Vasil Dervishaj, ishte pronar i një lokali në qytetin e Vlorës. Gjithashtu shpërndarës i kafes dhe zotëronte një dyqan me pajisje elektroshtëpiake. Një prej pistave ku policia po heton janë konfliktet për shkak të konkurencës. Një vit më parë, Dervishaj ka qenë prej sulmit nga një konkurrenti i shpërndarjes së kafes, por policia nuk përjashton edhe pistën e prishjes së pazareve të drogës, pasi Dervishaj kohë më parë është arrestuar për trafik të lëndëve narkotike. Ndërkohë, policia e përjashton si pistë e ekzekutimit, por mësohet se edhe shkuara e vllajt të 29 vjeçarit është e errët. Në vitin 2005 ai u akuzua për vrasjen e një vajze, krim për të cilin vuajti 7 vite burg. Disa orë pas vrasjes rreth 30 metra larg vendit të krimit, policia gjeti një kalashnikov, pronësia e të cilit mbetet mister. Ka dyshime se ai mund t'i përkas viktimës, por largësia nga vendi i ngjarjes krijon dyshime se ai mund të ketë qenë personave të cilët ndihmuan autorin të arratisej. 10 persona të cilët mendohet të kenë ndjenim mbi ngjarjen janë shoqëruar në polici. Gjithashtu janë sekuestruar kamerat e pakta që ndodhen në zonë për të hedhur dritë rreth ngjarjes, ndërkohë që janë ngritur pika të shumta kontrolli për kapjen e autorëve. Një sasi e madhe prej 671 kilogram kanabis është sekuestruar nga policia e Vlorës dhe Delta Force në gadishullin e Karaburunit. Droga u gjet në vendin e quajtur depot e Valanidhit, ndërsa në pranga përfundoi 29 vjeçari nga Orikumi Bernardo Nezhaj. Përveç lëndës narkotike u sekuestrua edhe 200 litra benzin dhe 8 bidona plastik. Dyshohet se droga do transportohej me mjetlundrues drejt Italisë. Megjithatë, policia vjon hetimet për identifikimin dhe arrestimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari antiligjore. Si çdo javë do të lidhemi tani me kolegët tanë të Zërit Amerikës në Shqip. Jam lidhur drejt për drejt me Keida Kostrecin. Presidenti Trump ka vazhduar sulmet ndaj prokurorit të tij të përgjithshëm, si edhe ka ngjallur debate me sugjerimin se ai ka autoritetin të falë vetveten. Mund të na njohësh, Keida, me këto komente dhe reagimet që kanë ngjallur? Po, Edvin, presidenti Trump i rifilloi sulmet ndaj prokurorit përgjithshëm Jeff Sessions në Twitter, duke fajsuar atë për hetimin e posaçëm mbi lidhjet e mundshme të zyrtarëve të fushatës së tij presidenciale në vitin 2016 me Rusinë. Pasi zoti Sessions u tërhoq nga roli për mbikëqyrjen e hetimit. Gjuetia e shtrikave për Rusinë vazhdon, shkruante zoti Trump, dhe gjitha sepse Jeff Sessions nuk më tha se do të tërhiqej. Do të kisha zgjedhur menjëherë dikë tjetër, vazhdonte presidenti në Twitter.
Por ndërsa sulmet e presidentit ndaj zotit Sessions kanë qenë të vazhdueshme, një pretendim i tij se ka të drejtën absolute për të falur veten po shkakton befasi dhe një debat intensiv në qarqet ligjore në Shtetet e Bashkuara. Disa ekspertë thonë se gjykatat nuk do ta lejonin një gjë të tillë dhe nëse presidenti e fal veten, Kongresi do të ngrinte akuzë për shkarkim ndaj tij. Megjithatë, ekipi ligjor i zotit Trump duket se po ndjek një pikpamje agresive ligjore, sipas së cilës autoriteti presidencial është aq i gjerë sa që ai ka kompetenca që t'i jap fund hetimit të posaçëm të fushatës së tij ose të fal veten, që shkojnë më shumë për shtat një mbreti se sa një presidenti të zgjedhur, siç thonë ekspertët. Dhe ka nga ata të tjerë që thonë se në fakt një president mund të lëshojë një falje të gjerë, përfshirë edhe veten e tij, pavarësisht nëse duhet ta bëjë një gjë të tillë ose jo. Shtëpia e Bardhë vet ka thënë se presidenti nuk ka bërë asgjë të keqe dhe nuk do ta përdorte një mekanizëm të tillë. Avokatët e presidentit Trump argumentuan në një letër të gjatë dërguar prokurorit të posaçëm Mueller në janar se ai nuk mund të detyrohet të dëshmojë dhe se ai nuk ka se si të ketë penguar drejtësinë kur shkarkoi drejtorin e FBI-s James Comey kur ai drejtonte hetimin për Rusinë, sepse si president ai ka kompetencat pakufizuara për të ndërprer hetimin. Ai përsëriti se hetimi federal për lidhjen e mundshme me zyrtarëve të fushatës së tij presidenciale në 2016 dhe Rusisë është krejtësisht jo kushtetues, Edvin. Ndërkohë ish menaxheri i fushatës Donald Trump, Paul Manafort, ka bërë disa herë përpjekje për ndërhyrje tek dëshmitarët e çështjes gjyqësore që po zhvillohet ndaj tij. Për çfarë bëhet fjalë dhe cilat mund të jenë pasojat? Po ky informacion i fundit u bë i njohur dje pasi prokurorët e çështjes i kërkuan gjykatësit federal që të shohë mundësinë për ta futur zotin Manafort në burg, ndërsa pret fillimin e gjyqit ndaj tij. Juristët që punojnë për prokurorin e posaçëm Mueller i dërguan gjykatës një kërkesë ku thuhej se Manafort dhe njëri prej sekretarëve të tij kishin kontaktuar vazhdimisht dy prej dëshmitarëve në përpjekje për të ndikuar tek dëshmia e tyre. Kërkesa e djeshme përbën të dytën herë që ekipi i zotit Mueller akuzon zotin Manafort për shkeljen e urdhrit të gjykatësit në këtë çështje gjyqësore. Në fund vitit kaluar, agjentët federal zbuluan që zoti Manafort po shkruante një artikull opinionist në emër të një personi tjetër në Ukrainë, edhe pse ndaj tij kishte filluar procesi gjyqësor lidhur me akuzat kriminale për komplot për pastrim parash, deklarata të rreme dhe se vepronte si një agent i huaj i paregjistruar në interes të Ukrainës. Ndaj zotit Manafort po ashtu janë ngritur akuza për mashtrime financiare dhe evazion fiskal në shtetin e Virginias. Në ndrojmë temë, kompania Apple do të ofrojë mënyra të reja për njerëzit që dëshirojnë të kufizojnë kohën që shpenzojnë me iPhone-in e tyre. Cilat janë këto mënyra, Kejda? Po disa nga funksionet e reja po mundsohen pas kritikave se pajisjet po krijojnë gjithnjë më shumë ndërvarësi dhe shpërqendrim mes përdoruesve. Por Apple e bën qartë se shpreson gjithashtu që pajisjet dhe shërbimet e saj të jenë dhe më joshse, madje të parezistueshme. Programi asistentit digital Siri do të ketë hapësira të reja për të funksionuar si tru rezervi përdoruesve, do të ketë mundësira të reja argëtimi dhe komunikimi. Por Apple po paraqet gjithashtu edhe opsione të reja për mosbezdisjen e përdoruesve ose opsione për shembull zbehjen automatike të ekranit përpara orarit të gjumit. Gjithashtu njerëzit do të mund të përcaktojnë kufizime kohore për përdorimin e çdo aplikacioni. Ndërkaq kompania paraqiti edhe funksione të reja që synojnë të bëjnë produktet e saj të domosdoshme. Apple po shton opsione të reja për realitetin e shtuar virtual me objekte të reja me emoji që mund të përdoren në mesazhe si dhe element argëtimi që shfaqen si pjesë e botës së vërtetë, Edvin. Ishim nga Zëra Amerikës drejt për drejt me Kejda Kostrecin. Faleminderit. Vjojmë me lajmet. Njëri nga Pogradeci pretendon se është dhunuar nga policia brenda ambienteve të komisariatit, por pavarësisht shenjave të dukshme të dhunës në trup, Ilir Bego thot se denoncimi i tij nuk është marrë në konsiderat as në komisariat dhe as në prokurori. Nga ana e saj, policia e Pogradecit hedh poshtë pretendimet e tij, ndërsa mësohet se SHQB-a ka nisur hetimet.
Një tjetër rast për dhunë policore është denoncuar nga një 28 vjeçar në Pogradec. I riu Ilir Bego pretendon se është dhunuar nga efektiv të policisë gjatë qëndrimit për 9 orë në komisariatin e Pogradecit. Shkak është bërë një incident mes 28 vjeçarit dhe efektivit të policisë Bujar Gjyra, i nisur 2 vite më parë, por që duket se nuk është harruar nga të dyja palët. Sepse unë isha nervikoz dhe unë u ktheva dhe i rash makinën se ti me shkel. Makinën si gomës makinë. Ai doli dhe më pa dhe duke erdhi dhe tha, pse e ke goditur makinën time? Unë duke qari tha, të lutem më falje për atë gabim. Ai më troqi zvarr, por nuk merrte vesh, po më dëgjoi zvarr deri te komisariatit. Por në moment aty u mblodhen shumë njerëz edhe po i luçin që e lere sepse ky djalë po të lutet me shumë të qarë lirin të vazhdoj se do ta paguaj demin. Ai më troqi zvarr duke më çarë dhe bluzën, mori grupin e patrullimit duke thënë, "Hajde se një djalë po më godit." Duke sajuar, ata erdhën duke më marrë, duke më futur me forcë në derën e komisariatit brenda. Herën e parë më goditi me grush në zemër. Ai prapësisht vazhdoi herën e dytë, gjithashtu herën e tretë. Më keq trajtuan. Pavarësisht shenjave të dukshme të dhunës në trup, 28 vjeçari pretendon se denoncimi i tij nuk është marrë në konsiderat as në komisariat dhe as në prokurori. Polici që mua më keq trajtoi, bën depresion babait tim që ti në qoftë se nuk më blen ty sinjale të reja për makinën, unë djalin tënd nuk ta lëshoj sonte nga burgu pa 24 orë. Babai detyruar nga këto rrethana, vati dha makinës makinën familjare dhe vati drejt linjën duke në një dyqan që njifte i shok, duke bler 2 sisteme sinjalesh. Vajta në polici, por asnjë sot nuk më ndihmon. Sa kaq, policia ka rrëzuar pretendimet e 28 vjeçarit. Me anë të një komunikate, ata thonë se më datë 4 qershor rreth orës 06:40 minuta, shtetasi Ilir Bego, përpara ambientit të komisariatit të policisë Pogradec, i është drejtuar me fjalë fyese një punonjësi policie, emri i të cilit nuk zbulohet, si dhe i ka dëmtuar makinën duke i thyer aksesorët anësor. Pas dëmtimit të mjetit, Bego është shoqëruar menjëherë në polici. Shkak për këtë veprim, thot më tej policia, bazuar në deklarimet e të riut, dyshohet se ka qenë një masë administrative që punonjësi i policisë i kishte vendosur për mos përdorim të rripit të sigurimit gjatë drejtimit të mjetit kohë më parë. Policia shton se ai është lënë i lirë në orën 09:45 minuta, pra 3 orë nga shoqërimi i tij. Në deklaratën e tij, ai është shprehur se nuk kishte pretendime ndaj veprimeve të policisë, si dhe kërkonte ndjes ndaj punonjësit të policisë për dëmtimin e mjetit. Lidhur me ngjarjen, shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat ka filluar një proces verifikimi. Bashkëshortja e neaftoi të riut që gjeti vdekjen kur ndodhi në ambientet e paraburgimit të Korçës, thot se së bashku me 3 fëmijët e vegjël ka mbetur në mes të 4 rrugëve. Fëmijët ka disa ditë që nuk ushqen dhe askush nuk ka ofruar ndihmë. Policia që më vrau burrin të na vrasin e të katërt, shprehet gruaja me lot në sy. Në qovë se nuk më ndihmoj me të 3 fëmijët, unë do varem. Nuk kam mundësi ku të vete. Me se të ushqej këta fëmijë. Është kjo thirrje dëshpëruare e bashkëshortes së 27 vjeçarit e neaftoi, i cili ndëroi jetë më 17 maj në dhomat e paraburgimit të komisariatit të Korçës dhe sipas familjarëve shkaku bë dhuna policore. Pas dhimbjes për humbjen e të shoqit, Tentela po përballet me një tjetër dram në jetën e saj. Pa një qatim pikok, pasi nuk ka me se të paguaj qëran, Entela së bashku me 3 fëmijët e saj endet mes 4 rrugëve, në kërkim edhe të ushqimit të përditshëm. Për momentin unë jetoj rrugëve. Në njërë të gjyshja, njërë të këshërinjt, njërë kam fitur të pazari ri, të gazonjeret, njërë ke lulistja, jashtë, me të 3 fëmijët. S'ka as shtëpia, s'ka të ndi. Unë edhe kur kisha bashkëshortin tim, unë nuk jetoja me ata, po jetoja shtëpi me qira. Tani që vdiqa unë s'kam. Unë shje me kisha. Mbrem kam vajtur, kam marrur gjellë në kishë. Sot kisha është pushim, pikërisht sot ku do vend kanë këta fëmijë? Këta fëmijë nuk kanë me se ty shjen. Këta fëmijë nuk kanë një shpiku të futin kokën. E pa shpresë për fatin e fëmijëve, Entela lutet që shteti të dëgjojë thirrjet e saj. Me lot në sy, ajo thotë se përpara vuajtjeve të tilla, pranon më mirë vdekjen nga duart e atyre që vranë edhe bashkëshortin e saj. Të lutem, të më ndihmojnë me fëmijët, të paktën një banesë të më japin, sepse unë po fle rrugëve. Ku është shteti këtu? Të vi shteti, policia që më vravi burrin, të vi të më vras dhe mua dhe fëmijët e mi, se nuk kam ku vete. Jam me një fëmijën e dytë e kam të sëmur. Kemi vajtur në bashki. Bashkia në thotë është në mbledhje. Kemi vajtur në institutet të tjera, në prefektura lartë. Kam vajtur për një ndihmë ushqimore. Çfarë shteti është ky? Ku të vete të mbyte me këta fëmijë?
3 efektivët e komisariatit të policisë së Korçës, të cilët akuzohen nga familjarët e neaftojt se rahën atë për vdekje, do të transferohen në sektor të tjerë të strukturave të policisë deri në përfundim të hetimeve të nisura për të zbuluar shkaqjet e vdekjes së 27 vjeçarit. Ndërkohë në policinë e qarkut Jug Lindor të Korçës në kuadër të strukturës së re ka patur ndryshime. Burime për News24 bëjnë me dije se në kuadër të zbatimit të skemës së re janë shkrirë plotësisht sektori i krimit ekonomik dhe sektori antidrogës. Përveç specialistëve të cilët janë transferuar në sektor të tjerë, mësohet se janë larguar nga detyra edhe 2 drejtuesit e këtyre sektorëve. Të njëjtat burime bën me dije se janë larguar një ditë më parë shefi i qarkullimit Korçës dhe Pogradecit, të cilët do të ushtrojnë detyrën e shefit të rendit. Shefi i qarkullimit Korçës do të mbajë pozicionin e shefit të rendit në Maliq, ndërsa shefi i qarkullimit Pogradecit do të mbajë pozicionin e shefit të rendit në komisariatin e Pogradecit. Lëvizjet kanë përfshirë edhe sektorin e qarkullimit rrugor. Më shumë se 50% e efektivëve të këtij sektori do të transferohen në sektorin e rendit, ndërsa në sektorin e qarkullimit priten emërime të reja. Gjithashtu mësohet se kësaj fortune nuk do i shpëtojnë edhe disa shefa komisariatesh. Drejtoria e antiterrorit në policinë e shtetit do të mbajë nën vëzhgim gjithë të kthyrit nga vendet e konfliktit si Siria dhe Iraku, si dhe familjarët e tyre. Kjo sepse këta individ paraqesin risk pasi nuk japin të dhëna në lidhje me aktivitetin e tyre në Siri. Për këtë arsye është hartuar plani i veprimit ndërinstitucional për pritjen dhe trajtimin e shtetësve shqiptar gjatë kthimit nga vendet në konflikt për të kryer reintegrimin e tyre. Nëse një vit më parë, prioriteti i drejtorisë së antiterrorit në policinë e shtetit ishte parandalimi i radikalizimit apo rekrutimit të individëve në organizata terroriste, këtë vit është mbikëqyrja dhe vëzhgimi i shtetasve shqiptar të kthyer nga luftimet në Siri dhe Irak dhe familjarëve të tyre. Gjatë vitit të shkuar dhe në gjysmën e parë të këtij viti, është rritur numri i shqiptarëve të kthyer nga këto shtete. Shumica e të kthyerve nuk kanë dhënë asnjë informacion për policinë në lidhje me eksperiencën e kaluar në këto vende. Ata mbajnë një profil të ulët, duke mos komunikuar në grupet e besimtarve për të treguar se ku kanë qenë dhe çfarë kanë bërë, çka e bën aktivitetin e tyre të dyshimt për policinë dhe institucionet ligjzbatuese. Për këtë arsye, është hartuar plani i veprimit ndërinstitucional për pritjen dhe trajtimin e shtetasve shqiptar gjatë kthimit nga vendet në konflikt. Bazuar në këtë plan që pritet të miratohet nga qeveria, shumë ministri dhe institucione të varësisë të tyre do marrin detyra konkrete. Ato lidhen me evidentimin e shtetasve shqiptar që kthehen nga Siria dhe Iraku, deri në masat për reintegrimin e tyre në shoqëri dhe penalizimet nga shërbimet ligjzbatuese në rastet e vërtetimit të aktivitetit kriminal të tyre. Strukturat e drejtorisë së antiterrorit do të monitorojnë shtetasit e kthyer me risk nga vendet në konflikt dhe vendet të tjera, evidentimin dhe kontrollin e aktivitetit të gjithë individëve apo grupeve me prirje të theksuara radikale ekstremiste që mund të çojnë në terrorizëm shtetas shqiptar apo të huaj. Policia e shtetit shkëmben në kohë reale informacione edhe me vendet e rajonit në lidhje me rezultatet e përfituara nga vëzhgimi i shtetasve të kthyer nga zonat në konflikt. Një 12 vjeçar u mbyt sot në liçenin e Farkës teksa lahej me shokët. Pak momente pas ngjarjes, polumbarët kanë arritur të nxjerrin trupin e pajetë të fëmiturit. Për Daniel Delin dhe 2 shokët e tij, një zhytje në liçenin e Farkës ishte një rutinë e përhershme, por e sotmja do të ishte dita e fundit që 12 vjeçari do të kalonte një pasdite në atë liçen. Ai humbi jetën pasi nuk arriti dot të dilte, teksa u zhyt bashkë me 2 shokët e tij. 2 shokët që shoqëroni nuk kanë mundur të bëjnë asgjë, pasi në ato moment janë trembur. Ata vetëm kanë kërkuar ndihmë tek ato pak njerëz që ishin aty në ato moment. Një djali është përgjigjur thirrjes dhe ka tentuar të nxjerrë trupin e 12 vjeçarit, por pa i arritur. Është dashur ardhja e polumbarëve të forcave Renea për të nxjerrë trupin e Daniel Delis. Ambulanca e mori trupin për ta dërguar në mjekësinë ligjore, e cila do të nxjerrë shkakun e vërtetë sepse u mbyt 12 vjeçari. 2 miqtë e Daniel Delis janë dërguar në gjendje të traumatizuar në komisariatin numër 1 për të dhënë disa detaje më shumë mbi ngjarjen. Daniel Delia ishte në klasën e 6 dhe jetonte bashkë me familjen e tij në zonën e Shkozës në Tiranë. Ngjarje të tilla në liçenin e Farkës nuk ndodhin për herë të parë. Edhe në vitet të mëparshme persona të mitur por edhe madhor kanë hyrë por nuk kanë mundur të dalin më nga ai liçen. Do shkëputemi tani për pak publicitet. Kemi pas pak me të tjera lajme.
Kthehemi drejt për së drejti të nderuar shikues për vijuar me të tjera lajme. Demokratët kërkuan edhe njëherë largimin e Fatmir Xhafajt si ministër i brendshëm, gjë që solli debate në Komisionin e Ekonomisë dhe largimin e opozitës nga salla. Kreu i Komisionit Ekonomisë Erion Braçe konsideroi një akt të pastër kriminal audiopërgjimin me qëllim ardhjen në pushtet të Lulzim Bashës dhe kërkoi nisjen e hetimit nga prokuroria. Çështja Xhafaj ka qenë tema kryesore e debatit në Komisionin e Ekonomisë midis mazhorancës dhe opozitës. Deputetët e Partisë Demokratike kërkuan largimin e ministrit të brendshëm. Sipas tyre, çështja e Fatmir Xhafaj dhe Sajmir Tahirit po bllokon nisjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Deputetët e Partisë Demokratike thanë se kryeministri Rama është i gatshëm që të sakrifikojë negociatat për ministrin e tij të brendshëm. Sepse procesi i integrimit sot është në pikpyetje pikërisht prej qeverisë. Pikërisht sepse dy ministrat brendshëm, zoti Tahiri dhe zoti Xhafa, janë duke e penguar këtë proces. Sot qeveria ka vendosur të mbrojë krimin, ka vendosur të mbrojë trafikun e drogës, ka vendosur një ministër të brendshëm qartësisht lidhur. Sot pengesa më e madhe për procesin e integrimit është kryeministri i vendit, është ministri i brendshëm i vendit. Madje kanë vënë emra, kanë thënë që të luftohet droga seriozisht, të gjykohet pa ndërhyrje Sajmir Tahiri, pa ndërhyrje nga politika. Pas fjalës, deputetët e Partisë Demokratike u largua nga Komisioni i Ekonomisë. Nga pala opozitare ka qëndruar vetëm ish-ministri Edmond Haxhinasto. Qëndrimi të opozitës i është përgjigjur ashpër kryetari i Komisionit të Ekonomisë Erion Braçe. Braçe ka quajtur videon e publikuar nga Partia Demokratike si një audio inskenim. Sipas kryetarit të Komisionit të Ekonomisë, Partia Demokratike ka bërë një akt kriminal me synimin për të marrë pushtetin me dhunë. Është një akt i pastër kriminal ku është përfshirë partia më e madhe e opozitës. Është një akt i pastër kriminal që duhet hetuar nga aja të qërë për t'i thënë në mënyrë të qartë opinionit publik se ku mund të bjerë një parti që të hetohet kjo histori kriminale nga fillimi deri në fund, duke i përfshirë të gjithë ata që janë brenda. Nga ai kriminali banal i Lorës deri tek ky në krye të partisë së opozitës, që për qëllime politike, për qëllime të rikthimit në pushtet, me vrumë të sajore, ngjarjes ngjarje të rënda kriminale. Prej 3 javësh seancat e komisionet parlamentare janë kthyer në një arenë përplasjesh midis Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste për shkak të çështjes së ministrit Fatmir Xhafaj. Lëvizja Socialiste për Integrim do të votojë kundër nismës ligjore të mazhorancës, e cila synon që Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe kryeprokuroria e përgjithshme e përkohshme të emërojnë gjyqtarët e prokurorët e rinj. Petrit Vasili e cilësoi këtë një tentativë tjetër të socialistëve për të kapur drejtësinë. Njëherëzi, grupi parlamentar i LSI-s shqyrtoi dhe nismën më të fundit lidhur me statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Propozohet në mënyrë të qartë në këto ligje që për emërimet dhe për të gjitha çështjet që lidhen me këto ligje, t'i bëj Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe prokurori i përgjithshëm. Pra ka dy synime shumë të qarta. Këshilli i Lartë i Drejtësisë të jetë ai instrumenti i vjetër, më i akuzuari dhe më i anatemuari, ai që do ndërtojë pra emërimet e drejtësisë së re. Njëherëzi do që prokurorën e përgjithshme të përkohshme zonën Arta Marku ta legjitimoj përfundimisht si një prokurore të përgjithshme të përjetshme. Sigurisht Lëvizja Socialiste për Integrim nuk do të jetë dhe nuk mund të jetë kurrë pjesë e konsensuse të tilla të kalbura, që cilat zhbëjnë reformat dhe godasin kushtetutën e vendit. Pikërisht kësaj drejtësie ne do t'i kundërvijemi me të gjithë forcën tonë politike dhe të forcën e mijëra qytetarëve që na mbështesin. Të rinjtë e forumeve rinore të Partisë Demokratike dhe LSI-s kanë vijuar protestat përpara Ministrisë së Brendshme me kërkesën e dorëheqjes së Xhafajt dhe largimin e Ramës nga qeveria. Duke i fajsuar për largimin e të rinjve nga vendi, ata propozuan të çojnë në emigrim kastën e politikanëve që i cilësuan të korruptuar dhe në mbrojtje të krimit. 50% e të rinjve shqiptar kanë si vetme shpresë emigrimin. Ky është një realitet në Shqipërinë ku 40% e të rinjve deri në moshën 35 vjeç janë sot pa punë. Ku është më e vështirë se kurrë të diplomohesh, të studiosh për shkak të një ligji tërësisht klientelist arsimit lartë, dhe ku më e vështirë është që nëse diplomohesh gjesh një vend pune. Ndaj, ne sot kemi ardhur për të dhënë një zgjidhje. Dhe zgjidhja
është të çojmë në emigrim dhe në azil politik Edi Ramën, Fatmir Gjapën, Sajmir Tahirin, Erion Veliajn, Qazim Sejdinin, Artur Roshin, Tërmet Peçin, Lindita Nikollën, Damian Gjiknurin, Arben Ametajn, e gjithë shpurën e politikanëve të rilindjes që po i marrin shpirtin e ekonomisë dhe të ardhmes vendit dhe të vendosim që 2 milion shqiptarë të rimtu. Jo më larg se sa pak ditë parë bëri përsëri një premtim për mira vende të reja që do të hapeshin. A mos vallësh ky premtim si premtimi i dështuar 300.000 vendeve të punës, ku fakt nuk ishte gjë tjetër veç se dobimi i 300.000 qytetarëve shqiptarë nga Shqipëria. E në këtë situatë të mirë ku ndodhet Shqipëria sot, vazhdojmë aksionin ton opozitar për ta refuzuar këtë qeveri. Me shumë gjasa, prokurorisë për krimet e rënda në Tiranë, Dritan Prençi, i cili ka në duar dosjen Tahiri, do ta kalojë sitën e vettingut. Pa probleme në 3 shtyllat e vettingut rezultoi edhe antari i gjykatës së lartë Edmond Islamaj. E marta ishte augur mirë për antarin e gjykatës së lartë Edmond Islamaj dhe prokurorin e krimeve të rënda Dritan Prençi. Ata dolën përpara komisionit të pavarur të kualifikimit në 2 seanca dëgjimore publike, që u zhvilluan njëra pas tjetrës. Si Islamaj ashtu edhe Prençi rezultuan të mos kishin probleme në të 3 shtyllat e vettingut: pasuria, figura morale dhe aftësitë profesionale. Për gjykatësin e karrierës, trupa gjykuese renditi si pasuri një apartament me sipërfaqe 81 metra katror në Durrës, dhurat nga prindrit, një sipërfaqe toke në Karpen të Kavajës, 2 llogari bankare me vlera 5 dhe 20.000 euro. Në raportin që u lexua nga relatoria Suela Zhegu ishin renditur edhe pasuritë e bashkëjetueses së gjykatësit, e cila zotëronte një apartament, një garazh, 2 garsonere si dhe 2 llogari bankare. Trupa gjykuese u shpreh se pjesën më të madhe të pasurive ajo e kishte trashëguar nga babai pronar tokash në Durrës. Vet Islamaj tha se pasuritë ka trashëguar nga të parët dhe me të ardhurat të ligjshme është përpjekur t'i zhvillojë ato. Në përfundim ai kërkoi konfirmimin në detyrë. Edhe prokurori Prençi, i cili është pjesë e grupit që po heton ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, kërkoi t'i jepej mundësia për të vijuar karrierën e tij në sistemin e drejtësisë. Referuar raportit, rezultoi se Prençi ka në zotërim vetëm një apartament me sipërfaqe 74 metra katror, bler në vitin 2008 për 31.200 euro. Për këtë apartament ai vijon të shlyej kredin. Në listën e pasurive të prokurorit ishte renditur edhe një automjet bler vetëm për 50.000 lekë, por pas disa shërbimeve në servis, kapte vlerën e 2.000 eurove. Sa i përket figurës morale, komisioni tha se ka hetuar prokurorin për shkak të një denoncimi të bërë ndaj tij, por ka rezultuar se ai nuk ka kryer asnjë shkelje ligjore. Për të 2 subjektet e rivlerësimit, vendimi pritet të shpallet më datë 7 qershor dhe janë të gjitha gjasa që asnjëri prej tyre të mos ngelet në rrjetën e vettingut. Ndërkohë më 8 qershor përpara komisionit pritet të dalë kryetari i gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Gjykata e Tiranës pranoi kërkesën për gjykim të shkurtuar të deputetit Tom Doshi, ish deputetit Mark Froku dhe Edurim Bamit, ndaj të cilëve rëndon akuza e kallëzimit të rrem kryer në bashkëpunim. Të pandehurit pranuan aktet në dosje, por jo akuzën. Çështja në fjalë lidhet me atentatin e supozuar për vrasjen e deputetit të Shkodrës. 3 vite më parë Tom Doshi publikoi një video ku Durim Bami shfaqej duke folur për një skenar për vrasje. Në përfundim të hetimeve, prokuroria ngriti akuzë për kallëzim të rrem ndaj Doshit, Frokut dhe Bamit. Procesi në fjalë kalon nga njëra gjykatë në tjetrën për shkak të ngërçit të krijuar pas ndryshimeve ligjore në kuadër të reformës në drejtësi. Seancën e radhës pritet që prokuroria të lexojë pretencën ndaj të pandehurve. Ish drejtori ekzekutiv i aviacionit civil është kallëzuar penalisht në prokurori nga kontrolli i lartë i shtetit për shpërdorim detyre dhe abuzim me tenderat publik. Nga auditimi i kryer nga ekspertët e KLSH-s për periudhën janar 2016 deri në dhjetor 2017, është konstatuar se ish kreu i aviacionit civil me inicialet FB ka kryer një sër shkeljesh ligjore në emërtimet pa kriter në punë të 44 punonjësve në zhvillimin e prokurimeve publike duke dëmtuar konkurrencën, po kështu ka rezultuar se ish kreu ekzekutiv i aviacionit civil nuk ka përdorur të ardhurat e realizuara për llogaritë të buxhetit të shtetit, por i ka mbajtur ato në llogari rrjedhëse në bankat e nivelit të dytë. Të gjitha shkeljet kanë shkaktuar një dëm ekonomik prej 48 milion lekësh.
Ambasadori italian Alberto Cutillo ju bën apel palëve politike në Shqipëri që për qëllimin e madh të integrimit në Europë të lënë luftën politike dhe të jenë më solidar. Nga Shkodra, ku mori pjesë në festën e Italisë, ambasadori Cutillo tha se i takon qeverisë dhe popullit shqiptar të bindin vendet skeptike që në fund të qershorit votohet pro hapjes së negociatave BE-Shqipëri. Teksa në ndajnë vetëm 3 javë nga vendimi i Këshillit Evropian për negociatat me Shqipërinë, ambasadori italian Alberto Cutillo u bën apel palëve politike që të jenë solidar për Europën. Nga Shkodra, ku mori pjesë në festën e Italisë, ambasadori italian tha se janë të pakta vendet që kanë dyshime për çeljen e negociatave dhe në këtë moment është radha e qeverisë dhe popullit shqiptar të ndryshojnë mendje skeptikëve. L'opposizione e il governo është normale që mazhoranca dhe opozita të mos jenë dakord. Ndodh kudo. Për Evropën duhet më shumë solidaritet. Pjesa më e madhe e vendeve janë mbështetëse të hapjes së negociatave. Ato pak që janë në dyshim mund të ndërrojnë mendje. Ambasadori Cutillo komentoi procesin gjyqësor që po zhvillohet në Catania për grupin Habilaj, duke theksuar faktin se ky proces nuk është i lidhur direkt me ish-ministrin Sajmir Tahiri. Pak ditë më parë, 2 prokurorët e krimeve të rënda, Besim Hajdarmataj dhe Vladimir Mara, ishin në shtetin Fshin ku morën në pyetje 3 anëtar të grupit Habilaj për të siguruar prova të reja fajësie për ish-ministrin Tahiri. Por ambasadori italian tha se nuk ka dini për ecurinë e procesit. Di që Catania është një proces që po ecën përpara, që nuk është direkt për ministrin Tahiri, po unë di atë që dini dhe ju. Diplomati italian vlerësoi reformën në drejtësi, ndërsa tha se e shqetëson fakti që gjykata kushtetuese mbetet ende e paplotësuar. Reforma në drejtësi që po bën Shqipëria nuk ka precedent në historinë evropiane, ndoshta s'ka askund. Më shqetëson më shumë fakti akuzave se mazhoranca po kontrollon drejtësinë, që nuk më rezulton se i përket realitetit. Më shqetëson gjithashtu fakti i mos kompletimit të gjykatës kushtetuese, por natyrshëm, ky është çmim që duhet paguar për një reformë kaq të thellë. Teksa foli për formimin e qeverisë së re në Itali, ambasadori Cutillo shprehu bindjen se nuk do të ketë asnjë ndryshim në marrëdhëniet me jashtë. Në ditën ndërkombëtare të mjedisit, të rinjtë e Partisë Agrare Ambientaliste protestuan kundër ndotjes mjedisore në vend grumbullimin e mbetjeve në Porto Romano. Protestuesit rrethuan zonën me një shiri të verdhë me mbishkrimin "S'ken krimi mjedisor" dhe kërkuan ndërhyrjen e autoriteteve për të gjetur zgjidhje për këtë vend grumbullim. Ajo që ndodh në venddepozitimin e mbeturinave në Porto Romano në Durrës i kalon kufit e ndotjes mjedisore. Kjo zonë ndodhur vetëm 7 kilometra nga zemra antike e qytetit të Durrësit, mund të quhet pa frikë një depo helmi me dyert të hapura. Në ditën ndërkombëtare të mjedisit, të rinjtë e Partisë Agrare Ambientaliste e rrethuan zonën me një shiri të verdhë me mbishkrimin "S'ken krimi mjedisor". Durrësi problem të madh mjedisor, ka pikërisht këtë fushë të grumbullimit të mbetjeve urbane prej 40 hektarësh, të cilat dekompozojnë e digjen e qiellit të hapur, duke shkaktuar sëmundje të rëndë për të gjithë qytetin. Të rinjtë e Partisë Agrare Ambientaliste në pak minuta që kanë qenë këtu, kanë dhënë mesazhin e tyre se duhet të vendoset dorë e duhet investohet pikërisht mbi këtë situatë shumë të rëndë që gjendet në Durrës. Në përpjekje për të tërhequr vëmendjen e autoriteteve që të gjejnë një zgjidhje për këtë situatë, protestuesit penguan për disa minuta makinat e transportit të mbetjeve urbane të bashkisë. Tumori këtu ka kapërcyer gripin si sëmundje parë, edhe askush prej dekadash nuk po bën gjë. Do të ishte e përshtatshme në këtë ditë, që është një ditë ndërkombëtare për mjedisin, që të kishte një feedback nga ana e bashkisë, e cila të thojë, të bëjë publike për qytetarët, jo vetëm të Durrësit, por të gjithë Shqipërisë, çfarë ka ndërmend të bëjë me këtë vendgrumbullim. Fare pranë kësaj fushë ka me 10 shtëpi të banuara, që vetëse erës së rëndë dhe të padurueshme, si pasojë dekompozimit të plerave, djegjes së tyre dhe çlirimit të mbetjeve toksike, rrezikohen çdo minutë nga sëmundjet e rënda. Në grumbujt e këtyre mbetjeve të çdo lloji, sheh banor të zonës që gërmojnë mbi to për të gjetur materiale të riciklueshme. Fare pranë njerëzve që gërmojnë aty, kafshët gjejnë ushqim. Derat i sheh mbi mbeturina, në fushë apo të zhytur në lucën e kanalit që kundërmon erë të rëndë.
Në ditën ndërkombëtare të mjedisit, shoqata sot për të ardhmen nisi mbledhjen e firmave për një peticion që do t'i dorëzohet Bashkisë së Durrësit për heqjen e plastikës nga përdorimi. Ne shkruajmë së bashku me qytetarët një peticion ku do t'i kërkojmë pushtetit vendor, bashkisë, kryetarit të Këshillit Bashkiak dhe prefektit të qytetit të Durrësit për të marrë masa dhe për të ndërmarrë politika të cilat do të shmangin përdorimin e plastikës, heqjen e plastikës një përdorimshi dhe politika ndërgjegjësuese për qytetarët dhe konsumatorët që të dinë se çfarë duhet të bëjnë me veprimet e tyre. Në Tiranë një mitur është kafshuar nga një qen i racës Pitbull, duke thënë se sulme të tilla nga qen pa maska mund të ndodhin kujdo. Babai i fëmijës ka denoncuar ngjarje në News24. Ndiqni intervistën e dhënë për gazetaren Aurora Golemi. Një fëmijë 8 vjeç është kafshuar nga një qen i racës Pitbull duke marrë plag në këmbë. Djali ishte duke luajtur në sheshin e pazarit të ri bashkë me fëmijë të tjerë, kur është sulmuar nga qeni e gërsuar pa maskë mbrojtëse. Baba i djalit, Marius Pahia, ka rrëfyer ngjarjen për News24, ku thotë se fëmia e tij është i traumatizuar. Ishim tek sheshi i pazarit të ri, fëmijët ishin aty duke lëvizur, duke luajtur. Pa dashje djali i madh, që është 8 vjeç, i afrohet një qeni e sulmon me një gërsirë të papame. Qeni ishte me pronar, ishte i lidhur me zinxhir, por nuk kishte maskën mbrojtëse. Fëmia u lëriste nga qarët, u shëkuan, policia aty nuk kishte fare dhe morën fëmijën e çum direkt në spital ushtarak. Plaga ishte goxha e rëndë, ato thanë që është rasti 4 brenda 2 ditëve që po na vjen me kafshime të mëdha të qenve. Dhe kjo gjë na shokoi komplet dhe menduam që kjo duhet bëhet publike. Ka bërë 3 vaksina deri tani, pret bëj prapë vaksina të kushtueshme për diçka që mund të ishte lehtësisht e evitueshme. Thjesht qeni duhet kishte maskën e vet. Dhe unë këtë bëj thirrje që qenë duhet kenë maskat e veta, po prapë nuk bëhet asnjë gjë. I zoti i qenit jo vetëm nuk ka kërkuar falje sipas babait, por nuk ka dhënë as edhe ndihmë. Falje nuk kërkova, as nuk u indinjua që të vinte, si duket vetë pronarët e qenve janë me probleme, duhet të kenë patjetër probleme, përderisa ai nuk interesuas për fëmin tim që qante dhe ulëriste, ai nuk u indinjua fare të çoheshte, ta shikonte të pakën çka kishte ky fëmijë. Vetë 8 vjeçari e kujtoni friksuar momentin kur u sulmua pa pritur nga qeni. Ishin duke luajtur aty dhe unë afrova pa dashje qenin dhe ai më vërsul. Ishte i madh dhe i egër. Qaja dhe mame më thonte mos qaj, bëu trim, tani kam frikë të luaj. Marius Pahia u bën apel të gjithë prindërve të kenë kujdes dhe të mbrojnë fëmijët e tyre. Të bëjnë kujdes sepse janë të pambrojtur, i kanë fëmijë totalisht të pambrojtur. Kur të dalin me fëmijët e vet, sidomos te sheshi pazarit të ri, do të marrin masa mbrojtëse. Do të marrin një armë me vete, do të bëjnë diçka, të mbrojnë fëmijët e tyre, të mbrojnë familjen e vet.